Hapja e kufirit me kushte nga autoritetet kosovare ka bërë që disa dhjetra shtetas shqiptar të mos lejohen të futen në territorin e Kosovës në ditën e dytë të hapjes së kufive tokësor. Edhe pse Shqipëria lejon futjen e shtetasve kosovar vetëm duke matur temperaturën, autoritetet e kufirit të Kosovës nuk lejojnë shtetas shqiptar të futen nëse nuk kanë certifikatën se janë negativ nga COVID-19 në 4 ditët e fundit, në të kundër detyrohen të qëndrojnë në karantinë 7 ditë. Tomasa kanë zemruar shtetasit shqiptar të cilët kanë qëndruar për orë të tëra në kufi dhe më pas janë kthyer mbrapa. Nuk ka lënë kush. Edhe për mua është vetëm shumë i gabuar, se vetë kosovarët nuk kanë lënë këtej. Kurse ne s'kemë mundsi dalë më tej. Ça, për pse syre, çka ka thënë? Duhet të o duhet kishit bërë atë tamponin, analizën e Covidit? Ça bën të qeveritar se populli nuk di gjëna, kanë ardhur dje kemi milica është hap, edhe sot se Shqipëria ka hap. Se kosovarët vënë tin e dalin në rrim me presin këto. Populli shqiptar nuk ka lë dot në Kosovë. Nuk na lën me kthis. Po çfarë arsye? S'keni thot testin e Covidit. Ne punojmë në Kosovë, në Prishtinë, e me firmë ndërtimi, rrugësh, në këthyën. Ma ke greku në lehën, po së lehën, në lëgërit e të shqipë, në dogëna tona, që më bëma që në më herët, autoritetet kosovare kishin edhe një taks për 22 eurosh për desinfektimin e kamionve, taks e cila pas reagimeve u hoq pas ditën e së hënës.